يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين الشوق فينا حل بين يا حنينا هل تذكرت الليالي عطرها ينسي الحزونا يوم أن كنا سويا في رياض تحتوينا في رياض الحب كنا نستقي منها الفنون أجريمي وبسمتار بليوبون فارس جدوهت ما يكريوه سجدو فارس تيتر سينامازين si zeqatin zëngjinat, si haqëllëkun ata që kanë kushte, si mbulesen motret muslimane. Duhet më u kry. Thumma ha nahnu wa qafna qurbana in mudhrinina wa nqada ahdun alifna kana bil hubbi ما لقلبي كان يزهو ومن يغفر الذنوب إلا الله اكوشي فال جناهات برغج الله جل جلاله برندي الله جل جلاله واشترين كراهو نتيت رحمتي جديدس جتبوين استكفارة شكان بو جناه ناتن edhe shtrin krahun e rahmetit ti gjatë natës që të bëjnë të ube istikfar ata që kanë bërë gjënahë gjatë ditës. Andaj për nga mbeni alejë salatu e selam për vaktin e sifirit ju i ka thonë dëse harufa in në fisuhuri bereke qonë në ban një sifir se në sifir është bereqeti Allahu për i thot robit vet lebejke abdi lebejke urno robi jem urno nëse më vjen robi duke ecur drejt meja unë shkoj drejt robit tem duke vrapuar jo ilmu bina jo Erdi Ramazani kopsht për të devotshmit dhe palës për ata që dojnë të pendohen atëherë i pja hakun me fjalë e me vepra sepse sa e sa njërz vjet kanë qenë të gjallë në këtë muaj e si vjet nuk i kemi më Allahi usara li bakaja dhikri fina sofa nëhja bit dikarin selvaten Ramazan ti e zon zdo musliman që një vjetë muadhin këmar në akşam me bajifta Allahi usara قريب أن يبينا إن يكن للبين قرب نحن والله أسارى لبقايا الذكر. فاشهد شتيمي الله شوفت بيت دربوع نتي بمحمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا نتي دباستر شوفت نتي تنداشم بتجيت حتى دسلة تراسوين روغ نتي دين دين الجكيمي. لزا دموترا. Mirë se këne ardhën në tribunën
Biserë dhe Ramazan të organizuar nga shoqata kulturore këshilla këtu në vitin. Në emër të këshillit organizativ të kësaj tribune, përshëndesim hoxhën e nderuar Mazlumin, hoxhën Lukman Nezirin, se do vëzë tan Adem Ramadanin dhe Ferkish Arën, i cili do të vijë ndërkohë. Tribunën e sotme e kemi ndarë në dy pjesë. Në pjesën e parë, do të dëgjojmë disa ilahi të përgatitura nga vëzërit tan Adem Ramadani Frikishale, me pas do të kemi ligjëratën një sërë dhe Ramazan, nga hoxha i nderuar Lukman Nezirin, përsëri do të kemi ilahi dhe me pas do të kemi edhe një ligjërat tjetër nga hoxha Mazlumi. Kurse në pjesën e dytë, do të kemi mundësi që të ju të bëni pyetje përmes letrave të cilat vëzërit tan tani kanë shpërndarë, e hoxhëllarët tanë të nderuar do të mundohen të përgjigjen pyetjeve tuaja. Po ashtu në fund të tribunës do të kemi edhe një ilahi nga vëllezërit Adem Ramadani dhe Ferkishale. Tribunën e sotme do ta hapim me disa ajete koranore, të cilat do të këndoj vllauin Adnan Spahiu. E lutem për Adnan çdo vit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في بالقسط ولا تخسر الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما Pra e thëmë lëmëndërojmë dhaun tonë Adnan Spahim për këto ajetet e bukra koranore, kurse dhe në vazhdim të ndëgjojmë ilahin nga vllau Adem Ramadani, mirë se erdhe Ramazan. Vaznije i motra, ju përshëndet gjithve, me selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allah ju shpërblef të gjithve, që keni ndako më ardhë, me ndëgju fjarët e Allah, subhanahu wa ta'ala. Dhe një kosisht, uroj të gjithve, muajnë e bëkuar e të malë të Ramazanit. Allahu në e pranof lutjet, vepra tona, dhe në dhaft, sinceritet në ato, inshallah. Lumetina kush puna jen dhe shumë të mirat puna bjen kushin
din puneșton, Ramazan-o fatiun. Cu șiman din puneșton, Ramazan-o fatiun. Mirse erde Ramazan, diec zonj do musliman. Ce ni viet malim kaman, na akşam me baiftan. Emir se erde Ramazan, diek zanj da musliman. Ce ni viet malim kaman, na akşam me Da dit mexim pokalon, ti merez beten afron, ehsti kurzoti taban, te zdo hertjet Ramazan. Ehsti kurzoti taban, te zdo hertjet Ramazan. Mirse erde Ramazan, diyek zanjda musliman. Çeni vyet malim kamar, na akşam me bayiftar. Luma içte din tüfler, ben cennete kaçer. Satmum shum fi sotin ai pagum veprat mira kursatmum shum fi sotin ai pagum mirse erde Ramazan ti egzanj do musliman çeni yetim alim kama Mirse erde Ramazan, diyek zanj do musliman. Çeni vyet malim kamar, na akşam el bayiftar. Vlezër dhe motra, e përshëndesim vllahën tonë Adem Ramadani, Allah e shpërblet me këtë ilahi, kërse në rëndë kohë pra ka rritur e vllahën tjetër, Frikishare, të cilën e përshëndesim me selam aleikum, i dëshërojmë së ardhi. Kurse na vazhdojmë me tutje me tribunën tonë, ne vazhdim të dëgjojmë ligjëratë mirë se erdhe Ramazan nga hoxha i nderuar Lukman Ezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله فلندريمت إتاكوين وتم اللهت Atë të cilin e uzon, Allahu s'ka kusht që e humbë. Dhe atë të cilin që e humbë, Allahu s'ka kusht që e uzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar as kusht përveç se Allahut. Dhe se Muhammedi është rob edhe i dërguari i tina. Të respektuar vlezër, miq, misafir, të pranishëm, Para se ta them çdo fjalë, ja vlen që edhe një herë unë nga shpirti dhe zemra ime t'ju përshëndes të tonëve, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pra edhe një herë i takojnë falëndrimet vetëm Allahut, i cili na mundësoi që të gjindemi këtu. Të nderuar mysafir,
dashamir e miq. Siç e dini edhe vetë se muslimanët janë në ditët më të dashura dhe më të mira të vitit. Janë në një gëzim të madh, të cilin e kanë pritur me muaj këtë mysafir të madh, i cili bart në vete gjëra shumë të mira, për të cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot: erdhi Ramazani me bereqete, mirë se na erdhi ky mysafir. Në një tjetër hadith apo fjalë, Muhamedi alaihi salatu wasallam thot: kush e agjeron Ramazanin me besim dhe me shpresë ndaj Zotit, atij do të i falen gjitha mëkatet e kaluara. Ah, sikur ta dinin njerëzit se çka bart me vete ky mysafir. Do të shpresonin që i tërë viti të ishte Ramazan. Shtrohet pyetja: vallë, çka bart me vete ky mysafir? Ky mysafir ban me vete gjëra shumë interesante dhe të mëdha, vëllezër dhe motra. Po të fillonin të enumëronim, me siguri koha nuk do të na premtonte, por ne do të mundohemi disa pika shumë të shkurtra me cilat jemi munduar me aftësitë tona që ta informojmë ndëgjuesin dhe shikuesin ton se çka bart vallë ato ky mysafir. Ky mysafir bart në vete ofrim të shpirtave të njerëzimit. Në këtë muaj njerëzit i ofrojnë shpirtat e tyre. Vërejnë që njeriu nuk është në këtë muaj siç është edhe në muajt më herët apo në muajt të tjerë. Ky mysafir sjell durimin në zemrat e njerëzve. Njeriu në këtë muaj të bekuar është më i durueshëm se sa në muajt e tjerë. Ky mysafir sjell ofrimin mes njerëzve. Njerëzit ofrohen mes vete në këtë muaj të bekuar. Në këtë muaj, pra njerëzit ofrohen me namaz. Njerëzit i falin namazet e tyre në xhamia, në taravia, në vendet të ndryshme. Pra me një fjalë, ata janë të bashkuar. Zemrat e tyre janë të ofruara të Zotit i tyre. Ky mysafir sjell në vete raste që njeriu të i kthehet Zotit të vetë e të pendohet për mëkatet e bëra gjatë vitit të kaluar, e të i jap raste që ai të ofrohet në xhamin, të i lidh marrëdhëniet parafisnore, të ndërpriten ata të zgjiturit të mëkate e të u thot mëkateve të veta: stop, deri këtu, se tash është Ramazan. Pra ky muaj është muaj i bekuar, është muaj i mëshirës dhe faljes, muaj i bereqetit dhe bujaris, muaj i largimin nga zjarmi i xhehenemit, muaj i Kur'anit dhe leximit të tij, muaj i agjerimit dhe i namazit. Në këtë muaj Allahu shton rahmetin dhe faljen e mëkateve ndaj robërve të vet. Hap dyert e xhenetit dhe mbyll dyert e xhehenemit. Një herit edhe djajt lidhen. Allahu i madhruar thot: muaj i Ramazanit është ai në të cilën zbriti Kur'ani, që është udhëzofyës për njerëzit dhe sqarues i rrugës së drejtë. Mirë se erdhe, o mysafir i Allahut të dashur. Mirë se erdhe, o mysafir, mysafir i Kur'anit. Dhe mirë se erdhe, o muaj i rahmetit, o muaj i bereqetit dhe i faljes. Ishin gjeneratët e para, pra selefët, ata të cilët e lutnin Allahun nga 6 muaj më herët që ta arrin Ramazanin. E kur e pritnin shumë mirë. E pasi mbaronte, e lutnin Allahun 5 muaj që ai t'u pranonte ata adhurime që i bani në këtë muaj. Shtrohet pyetja: a thu vallë, ne si po e presim dhe si do t'a përcjellim këtë muaj? Të respektuar të pranishëm, erdhi Ramazani
kopsht për të devotshmit dhe falës për ata që dojnë të pendohen. Atëherë, i pja hakun me fjalë e me vepra, sepse sa e sa njerëz vjet kanë qenë të gjallë në këtë muaj, e si vjet nuk i kemi mo ata në mesin tonë. Ndoshta fati im edhe fati yt do të jetë i tillë. Atëherë, ndëgjo fjalën e Allah i cili thot: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Nxito dhe shpejto në faljet e Zotit yt. E sidomos që jemi në këtë muaj të bekuar. Sepse ai që mbjell dhe punon nuk do të humb në ditën e kordhjes. Nxito vëllai dashur dhe motër e respektuar që edhe ne të bëhemi nga ata nikoqirët e këtij muaji të bekuar, ta presim me trup dhe me shpirt, me zemër dhe logjik këtë mysafir të cilin Allahu e dërgoi te ne dhe i dha shumë begati të mëdha që të shpëndahen atyre të cilët e presin mirë këtë mysafir. Shtrohet pyetja: po si ta presim këtë mysafir vallë? Ka shumë metoda se si të pritet mysafiri, por duke pas parasysh kohën dhe hoxhën që e kam pranë meje, për cilin kam respekt të veçantë, dhe mysafir të cilët i kemi pranë, ne nuk do të marrim shumë kohë, pasi që unë e ndjej vetën si një nikoqir i juaj, por dua të i ceki vetëm disa pika se si ne ta presim këtë muaj të bekuar. Pra mirë se erdhe o Ramazan. Ta pritim, ta presim këtë mysafir, duke pregatitur shpirtat e tonë për ta pritur dhe të jetoj me të duke pasur parasysh adhurime të lloj-llojta. Të gëzohemi me ardhjën e ti, e jo të gajlohemi duke thënë shprehje të lloj-llojta të cilat janë brengëse që erdhi ky muaj. Të shpejtojmë për pendim të sinqert nga të gjitha mëkatet të cilat i kemi bërë. Ta falëndrojmë Allahun i cili na e zgjati jetën deri sa e takuam edhe këtë vit, këtë muaj që të përfitojmë edhe më shumë. Të i pregatitim familjet dhe shtëpitë tona për mikpritje të këtij mysafiri, duke i nxjerrur të gjitha ndaleset apo haramet nga shtëpitë tona. Të mundohemi që sa më shumë të ndihmojmë të varfurit, nevojtarët, banjakët, familjet e shahidave, të këtyre trojeve të cilët investuan me gjërat më të shtrenjta të jetës së tyre, që sot ne në krah të tyre po e gëzojmë këtë liri, po e gëzojmë këtë siguri, po e gëzojmë këtë kënaqësi e tjera e tjera. Atëherë ja vlen që ne sot të kujtojmë për ta, se ata kanë kujtuar për një ditë për neve, dhe bile ata kanë investuar shumë herë më shumë se ne. Ata të jenë pra të gëzuar në pritjen e këtij mysafirit. Ata investuan gjërat më të shtrejta të zërit i poseduan, investuan shpirtat e tyre, investuan gjakun e tyre, që ne sot të jemi këtu të lirë, që ne sot të jemi të gëzuar vëllezër dhe motra. Ka ende tjera metoda të cilat mundën të pritën këtë muaj të bekuar, por ne mjaftuam vetëm me kaq. Miq të dashur, në fund nuk më ngel që vetëm se ju falëndroj për këtë pjesëmarrje të cilën keni ardhur nga vende të ndryshme, vetëm e vetëm për të na respektuar. Allahu ju respektoft, Allahu ju nderoft dhe në xhennet të gjithëve në bashkoft. Njëkohësisht falëndroj edhe shoqatën kulturore Këshilla, e cila është bërë shkaktare që ne këtë ditë të bekuar, të këtij muaji të bekuar, të na bashkon neve të gjithëve këtu. Një herit e cila nuk po i ndal kontributet e veta për të rishërbyer fesë Allahut të madhërisëm. Allahu dhash bereqet në këtë shoqatë të palodhshme dhe të gjithë ata të cilët kontribuan për këtë tubim madhështor. Thash atë që e ndëgjuat, falëndrimet e para dhe fundit qofshin mbi Allahun e madhruar. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.
Allahu është për bleft, o që në tonë nuk ma nëziri për këtë ligjerat e bukur, dhe në vazhdim të dashur të pranishëm do të dëgjojmë një ilahi tani nga vllahu Farkishale. Së pari dashur të përshëndes, selamu alejkum, rahmetullahi wabarakatuh. Për përjam dëroj Allahu në Gjelishanu që deshti të mundëzoj edhe t'ju them të drejtë, krenohem që sot jam këtu një pjesë këtij tubimit ku përmendet Allahu Gjeleshanu dhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Allahu ju shpërbleft për çito hapet që i bënit për me ardhur këtu në këtë tubim. Pa mi janë hapsir më është mjegulluar, qart nga lotët s'mund të shikoj, t'kaluarën s'ka mund si për të ndraj, i penduar sot falje kërkoj, t'kaluarën s'ka mund si për të ndraj, i penduar sot falje kërkoj, më faljo faljes që falje në dog, robit sot falje të kërkon, më faljo faljes u i më shirë shmi zot, atë që dje e bëra e urej unë sot, më faljo faljes u i më shirë shmi zot, atë që dje e bëra e urej unë sot, ku këm nga toka nuk dua të ngrek, lotët nga sytë nuk mundem t'indaj, unë bështetja tek ajë që faljen e dal, me shpresën e madhe që do t'me falj, unë bështetja tek ajë që faljen e dal, me shpresën e madhe që do t'me falj, më faljo faljes që falje me do, robit sot falje t'kërkon, më faljo faljes o i më shirë shmi zot, atë që dje e bëra e urej sot, më faljo faljes o i më shirë shmi zot, atë që dje e bëra e urej unë sot, një pjesë jetës time në kotësi e kaloma, mëshira e Zotit mua mudhëzoj, tani jetëja ime krejt kam ndryshuar, vetë Zot lumturin zemra ime kuptoj, tani jetëja ime krejt kam ndryshuar, vetë Zot lumturin zemra ime kuptoj, më faljo faljes që falje me do, robit sot falje të kërkon, më faljo faljes o i më shirë shmi zot, atë që dje e bëra e urej unë sot, më faljo so i më shirë shmi zot, atë që dje e bëra e urej unë sot. Allah është përbërë të lavën fërkishtare, e këtë ilahi cilë në ka freskuar zemrë tonë, dhe të shkëmë një ilahi tjetër, nëse ka mëndësi nga vllahët e mërmëdanë. Rridhni, rridhni rëke olot e mi, sëmë të në këtë natë malin nga
zemra duata shfri. Ridhni panda olot, çkarkoj më katet për shumë. Ti e ai që i dëgjon gjithë lutje tona, o Zot, lutjen time ty ta drejtoj. Dor të vona, ti e ai që i dëgjon gjithë lutje tona, o Zot, lutjen time ty ta drejtoj. Dor të vona. Se di sa ko kalove ti në robri. Qmalu me zotin të, sa ko ti ke që se për me. Ti e ai që i dëgjon gjithë lutje tona, lutjen time ty ta drejtoj. Dor të vona, ti e ai që i dëgjon gjithë lutje tona, o Zot, lutjen time ty ta drejtoj. Dor të vona, ti e që i dëqon gjithë lukje tona, o Zot, lutjen time ty ta drejtoj. Dor të vona. Allah e shpërbleft edhe të dashur të pranishëm të vazhdim të dëgjojmë ligjëratën tjetër nga hoxha i nderuar, i cili me pjesëmarrjen e tij ka dëruar të gjithë shtetarët e komunës së Vitinjës, pra me ne dhe ju, me ju do të jetë hoxha Mazlumi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Lavdi qoft vetëm Allahut Gjellëshanu, i cili me merit adhurohet. Salavatet tona ja qajmë selam ma të dashurit të Allahut Gjellëgjelalu që ka kriju, edhe ma të dashurit ton me siguri Muhammedit alayhi salatu wassalam. Dhe në armiqësi nuk kem ndaj askujt, përveç ndaj zullumqarve të cilet shkatrojnë dhe bajnë fesat në si përfaqen e tokës. Andaj Allahu Gjelle Gjelalu hu aty në ju thët, wa la tufsidu fil ardi ba'de islahiha. Më zbani shkatrim dhe fesat në si përfaqen e tokës, nga se une kam kriju dhe kam përsosur krijimin e saj. Të ndëruar vlazen dhe të ndëruar motra musliman, assalamu alaikum vë rahmetullahi vë bereket. I ndëgjuam ligjëratën pak para prej vllaut ton Lukmanit. Edhe këto ilahi apo këto vargjet e bukura prej dy vllaznive ton gjithashtu. Atë kam bon dje sot e urrej. Para se me fillu me thonë diçka për këtë mujt madh të Ramazanit, kisha me ju thonë të gjithë dhe juve dhe vetit thoni estagfirullah. Estagfirullah, estagfirullah. Mandej thoni Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed.
Fjallën më të bukur që e donë Allahu Gjellë Gjellaluhu prej juve është fjallë e staghfirullah. Dhe për shëndetjen të cilën ja bëjmë pejgamberit, Allahu Gjellë Gjellaluhu na ka kërkuar prej mbi 700 qijel duke në thënë, ja ju helledhina amenu sallu aleyhi wa sallimu teslima. Allahumme salli ala sejidina ve nëbina Muhammed. Vlazën dhe motra, jemi me një muj që vlerën në pak i adim. Filimisht, ju o gjallarët e ju i kenin këtë trev në viti e rëthin, me siguri se ligjerata gjdo natë e gjdo ditë me juve mbaj. Unë për e thoma jetin kuranor të cilin gjdo ho gjelezon në gjdo gjamin, për me siguri edhe në gjdo tribun. Ku Allahu Gjallëshanu hu thot, ja ju helledhina amenu, o ju besimtar, ja ju helledhina amenu, o ju besimtar, me plotë ndërim Allahu Gjelle Gjelalu e ndëron besimtarin. Kutiba alejkum usiam, u bon farz për ju e ma e gjeru. Kema kutiba ale ledhina min kablikum. Sikur që ka qenë farz për popujt, para Muhammedit alehi salatu vë selam. Në fund të ajetit kuranor, thot, leallekum të tëkun. Dashit me qenë të dëvotshëm. Agjerimin, kryrin, dashit me qenë të dëvotshëm. Shka o kjo dëvotshmëri e cila në këtë gjuhën tonë po përdorët? E në arabisht e i thojnë të tëkun. Unë me fjalë tjera, fjalën dëvotshmëri, do të thëmë, agjerimi o besimtar për ju bon farz që duhet me e krye. Si çdo farz tjetër, si namazin, si zeqatin zëngjinat, si haxhillëkun ata që kanë kushte, si mbulesen motrat muslimane, duhet më u kry. U bo farz për ju agjerimi, e ju do të kryni. Allahu Gjelle Gjelalu hu urdron dhe ndalon. E robi thot, se mjena u atana, gufrane, kërabbena u i lejke lëmasir. Allahu Gjelle Gjelalu urdron dhe ndalon. Urdron më agjeru, ndalon me pi alkohol. Urdhon me falë namaz, ndalon me umarë me drogë. Urdhon me shku në qope, ndalon korupcion, e kështu më razë. Lallekum të tëkun, ndashit ju me qenë të shpëtuar prej gjehnemit. Unë për e thamë, jo me qenë të devotshëm, po ndashit me qenë ju të shpëtuar prej zjarit të gjehnemit. Subhanallah, pse a zjarit në Ramazanin në shpëton? Po, Muhammedi alayhi salatu wa salam na ka garantu kështu. Se Ramazani ka më na pështua prej zjarit të gjehnemit. Pa dyshim, ka ardh një shok i Resulullahit alayhi salatu wa salam. Edhe i ka thonë, o pejgamberi madh, ja Resulullah, më trego për një vepër që më largon prej gjehnemit e më fut në gjennet. Pejgamberi ju ka drejtu duke i thënë, më ke pytë për një pytje të madhe, por ashtë e letë kjo përgjegje ati që Allahu ja ka lecu, dhe të thotë Resulullah i dhe salatu e salam, edhe ka filluve me a numruë gjërat që e largojnë prej gjehnemit dhe e fusin në gjenit. E ato janë, të adhuroni Allahun, por takë mës t'i përshkruni në asë një mënyrë. Sepse vetëm Allahu me merit adhurohet, asë kusht tjetër. Kujtë ja drejtojsh adhurimin, ke gabuar. Ke bo shirkë, e shirkë me i bo ortak Allahu Gjelle Gjelalu në adhurim. Në çdo formë të jetës tënde, ke bo gabim, të pa falshëm ke bo gabim. Nuk falet shirkë. Andaj Allahu Gjelle Gjelalu ka thonë, inë Allah e jakë firu, la jak firua një shrek e bi, o jak firu madhu në dhali kelima njësha. Shirë ku është i pa falëshëm. Kështu e kam su pe i gamberi, të adhurosh Allahun, sepse me meri të adhurohet, e mëste i shoqërojsh ati në adhurim asken tjetër. Jo të besohet vorri e tyrbja njeri, o i avliaja, e majgnati, e baba, e as Fatimja, vajza e Resulullahit sallallahu aleyhi vësallam, të cilës i ka thonë baba i vetë, bja jeme, puno pun, me të bo Allahu rahmet, me të shpëtuo prej gjehnemit, më së mashtro me thonë se je bia Resulullahit e ta Allahu më s'po intervenon pejgamberi për ty. Se asë gjohë s'mu i me të bo në para Allahu Gjelle Gjelaluhu, vajzës vetë e vladit vetë. Kjo një, e dyta, dhe të falisht të namazin. E treta, të japish zeqatin.
E katërta, ta xhelosh Ramazanin. E pesta, të shkosh në haxh. U përmend xhelimi i Ramazanit. Xhelimi i Ramazanit është prej kushteve, jo vetëm të islamit, po është kushtë të pështon me mësmëra në zjarëm të gjehenemit. Vlazën musliman dhe motra, ky njeri u qenë kajtë që ditë shumë. Allahu Gjellëshanuhu për te në Kur'ani Kerim ka thënë, o idh kala rabbuke lil melaiketi inni khalikun besharen min tin. Allahu ju thot melekve, para se të krijoj Ademin, inni khalikun besharen min tin, po e krijoj një njeri nga dheu, dhe, na s'kem qenë majmuna që shna kanë thonë, me keqardhje vlaznit tonë të arsimit. 50 vite kanë shkrua, se rënja njeri ju të është majmun. Jo, na jemi të bitë Ademit dhe Havës. O idh kale rabbu kelil me laiketi inni khalikun besharen min tin. Na kryojmë një njeri, po e kryojmë prej dhejut. Fa idha se uajtuhu, e kur ta formoj, ta kryoj, o ne faktu fihi min ruhi, edhe ja jap prej meja, Allahu po thot shpirtin. Allahu po thot, unë ja jap shpirtin dhurat. O ne faktu fihi min ruhi, fa ka u lehu sa gjidin. Melekve, melaqeve i thot, masi që e kryova kështu, edhe ja dha shpirtin prej meja dhurat, që në bënë në tash, se gjithë dhe ndërimi, jo se gjithë dhe i badeti adhurimi.